Nga i pari te i fundit. Baba, sa për atë muhabetin e fëmis edhe të shtëpisë, ta tregoj shoku shtëpinë, ta tregoj edhe kopshin e fëmis, ty edhe më të buket këtu në qarkullim. Jo në TikTok, po në jetë tamam, edhe të afrohet në njëri. Edhe të shohësh se qa ndodh me haverin. Nuk jam çun në TikTok, unë o baba, në TikTok jena fut me gallata, me gjona, s'më ke pati më herë TikTok. As tu shajt nga motra sy në sy me në njonin, as ka ropt, as ka familja, se s'jam unë kështu tipi. Kupton, e kam qëndru. Ka dalë ai motër shqirë, na ka shajt, s'ja kam kthy. Kur të vi momenti, do t'ju shi motrën, po jo se ja kam kthy, nuk ja u kthej unë në internet. Se s'jam djalë kurv që të shahem në internet, a kupton? Kaq di me thonë baba, ti, qoftë se kena një problem me mu, ose në qoftë se menon se unë kam frikë nga njonin, kur të doj kari, më thuj jam këtu, po s'të erdha, qofsha më kurva. Kaq kisha me ty unë edhe s'flas më për ty. Dil tani flit ç'a doj kari. S'kam dash me ta kthy këtu në internet. Ta lash, të kalove ditën e parë, ta lash, të fola, të shkruajta në privat se kam, a kupton, kam numrin në privat. Nuk të shkruajta në privat se kam frikë nga ty, o baba. Shkruajta në privat thash, o shok, ç'janë këto muhabete, vëlla, se është turp. Se kena hungur buk, kena nejt bashkë, a kupton? Edhe ishim me diamantin ne, ishim dhe me ata dy shokët e mi. Po ata hikën, ngela unë me ty, tek pull, a dhe ma men. Po netën bashkë, unë të kisha frikë, kisha hik i pari, o baba. Unë frikë kam vetëm Zotin, o baba, njëri tjetër nuk ka pidh motre që ma fut frikën mua, a kupton? Se unë jam tip që rrim punë të mia, është shok. Si me buk, si pa buk, unë jam punë të mia. Kupton? Si me lek, si pa lek, unë prap ju shirë, rop miletit me ma prek familjen, a kupton? Kaq, s'kam që të them më. Maroj filmi. Tani, kur doj kaj, në qoftë se menon se kam frikë nga njoni, më thuje vlla ku du të vish. Ku tek pull. Kam shok, kam mish, kam sa dush. Po tek pull të vi. Tek pull, o vlla. Në qoftë se do me më vonë provë, unë e lej familjen time. Tani ja pres biletën edhe ju vi ku t'ju doj kari. Kupto? Ama, se pres unë, kur vi momenti, pres për familjen time, me e rregullu. Ama, në qoftë se doni me më vonë provë, ju vi direkt. Ku t'ju doj kari? Ku t'ju doj kari? Kam unë kush ma rrit fëmin, kam unë kush ma jetoj jetën time, a kupto? Edhe kush ma merr gjakun, nuk jam kopil rrugësh unë, o baba. Kam kardera unë më nga mrapa. Kam njerëz që ju kanë shi motrën miletit, o baba, nuk kam unë kapo. Unë kam kardera, o baba, jo kapo. Qa kapo, kapo ke ti? Që të qojnë sa anë këne, si ushtar, unë s'kam kapo. Unë kam vetëm kardera dhe i kam njerëz të gjakut tim, të shpirtit tim, kupto? Ata po, për ata ju shi motrën, hudhem zjarr tani, tani me më thonë telefon, hudhu tani në zjarr, unë hudhem, se i kam njerëz të gjakut tim. Po jo kapo rrugësh, e, që pinë alkohol edhe bëjnë presion, kupto, kështu kapo s'kam. Ato kapot e mi s'pinë asnjë lloj gjoje, baba. Asnjë lloj gjoje. Kapot e mi nuk pinë asnjë gjë, baba. Janë esëll, 24 orë. Dhe kur t'i shin rob, t'i shin rob me vetëdije, jo kështu, tap, kupto, kështu të pirë. Nuk janë nga këto kapë, këto të mitë. Edhe i kam njerëz të familjes, baba, jo njerëz që bëjnë intriga nëpër telefona. Kush menon që është kapo im, thuj, ka thonë Haveri, ka thonë Ols Nazari, të shi motrën mu pjot. Edhe në qoftë se ai është kapo im, thuj të vijë, vlla. Kaq, atë ka thonë që është kapo im, atë ka thonë që unë e kam frikë. Thuj, hajde të shifsha motrën, ku je, thuj. Edhe shive po si dola unë. Kujt dush ti, kush ka menu, se është kapo im, thuj të vi tani, të të t'ja shi motrën goj, se unë s'kam kapo, të thash edhe njëherë. Unë jetoj vetëm, baba. Jetoj tek pull me familjen time, edhe kapo kam vetëm babën tim edhe xhajën tim. Asnjë tjetër në këtë jetë. Asnjë. Kurrë motër shirë me mbo mu si kapo në këtë jetë s'ka pas. Respekt për shumë çuna, për shumë gangsterra, për hallet e veta, respekt maksimal. Po me mu, kapon kush nuk ka pas naj pjellë motre me e bo. Kupto, se rrim punë time. Nuk ma kare, unë se këqa kapo e ti e kapo në punë tate, unë jam kapo punë time. Kumaraku është kapo ke familja vet. Unë ke familja ime, ai tjetri ke familja vet, po jo ke unë. As ke kumaraku, kupto, ndoshta ke ty edhe mund t'jenë kapo. Po me mu se lu njëri kapo. Me mu kush më jep respekt, jap respekt. Kupto, kaq kisha, unë tani dil ti bëj qa dush, nda të shajnë, nda të mos shajnë, unë nuk të shajnë TikTok. Në qoftë se do me shajt, ose në qoftë se do luft, ose në qoftë se menon se unë ta kam frikën ty, ose në i pjellë motrën në qarkullim, kur t'ju doj kari, ju vi unë, si t'ju doj kari, tek pull, kam shoke, kam kardera këtu, no, po si kam fut në problemet mia, si kam marrë njëherë për hallet e mia. As këtu, as në Tiranë, as në çdo vend që kam qenë, vetëm tek pull kam qenë. Shok ti kam me hongër buk, me jetu për shef, me fitu në i lek, me më dhonë në i mundësi, me u dhonë në i mundësi. Po për halle, vetëm familjen time kam, asnjë tjetër. Meqë kishe fol ke Kumaraku, e fola dhe unë ke Kumaraku, kupto? Që ta mbyllim këtu. Kumarak ma bo Allah, Allah, po as nuk po ofendoj njeri, as nuk shaj njeri. Dëgjo një sekundë, dëgjo vëllanë tënd. Kaq, unë të shkrujta në privat, vëlla, i, i kam shkrujt privat, nuk i ka hap mesazhet. Burrat, shokët, unë me Kumarak, me pasi problem me ty, me thonë naj gjo për ty, me më shkrujt ti, them o vëlla, e kam marrë për kështu, vëlla. Merrem vesh me ty, a kupto? Nuk dal internet, në qoftë se kena neve numrat bashkë, e ke parasysh? Në qoftë se të konsideroj pak shok. Tani ti, në qoftë se del në internet, do me bo famë, ose të ka fut naj njoni, ose të ka fut naj motër shqirë që kam unë hallet e mia, edhe më thu ti mu jam, i kam miqtë e mia, ku di unë, këto janë punët e tua, shok, maj përgjegjësitë, hajde me gjithë ata, mos e rri kare. Tek pulli dalim, se ju kam dalë, ju kam dalë, unë baba, ma kanë bo këtë provokime, ju kam dalë, kupto? Nuk ju kam qef, o baba, jam tek pullën këtu, kisha frikë, unë kisha hik shpi time, vlla, kisha nejt atje, isha në qef. Unë s'kam frikë njeri, o baba, se s'i kam hy njeri në hakun. Mu kush më hyn në hak, mos sot nesër, do t'ju shihet motra. Kupto, mos sot nesër. Të lash, të lash, të shkrujta në privat, s'ktheve, s'ktheve, thash, ky po menon se e kam frikë, ose menon se ka kapo nga mrapa, ky e kam frikë unë. Po baba, unë nuk kam kapo, unë kam vetëm bab familje. Kupto? Ata janë kapot e mi, për ata ju shi motrën hudhën në zjarr. Po njeri tjetër s'kam kapo, kurrë në jetë s'kam pas kapo, kurrë. Kam pas shok, miq, vllezër, kam bo për mu, kam bo për ta. Po kapo mu, s'ma ka lujt kush, deri më sot. A kupto, nuk është gangsteri se ke lek, apo s'ke lek. Gangster është kur jem punë tate, thu baba. Kupto, lekët janë monedha, hiken. Ore ça, një sekond se edhe unë kuptova di çka ka ndodhur valla. Ça po ça bëhet fjala tani? Ça po Po bëhet fjala shok si ishim ke Gofondi, si shok, erdhi babai ju gjyti lek, gjyti kështu, lek, gjyti pa fund, Shumë mirë boni, ja shtoft zoti, i thash o baba, mos harxho lek se këtu po i merr TikToku. Kupto? Po pate mundësi, shive hudhi naj lek, kështu se gjynaf, a kupto, unë un 50 euro kisha mundësi ja hudha, ti hudhe më shumë, o shok, se ti e më, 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 ke mundësi më shumë se unë, unë s'të ofendova, as nuk të shajta, as i gjë, ta thash unë në konfidencë, ti dalësh tani atje, të folesh 1000 llafe, Unë të shkruj privat, që ça janë këto muhabete, o shok, se jena shok. Kena, të kam konsideru shok, o vlla, mos më bo mu presion. Ku ti po presion ti, mu më po presion ti. Po kush që ka ky që unë ka po presion edhe ja kam hongër presionin unë. Po baba, kush të ka ingranuar, o shok, kush të ka thonë ti këto muhabete për mua? Ku më vlerësove ti mua? Ça dukem ty? Naj lepurush? Apo naj vari kashtë rrugësh? Po ku, ku më ha kare mu për njeri që jeton në qarkullim, o baba. Nuk do të thotë se jena po familjarë ne edhe kena frikë. Po baba, unë ju shi motrën milerit me ma prek familjen, me mu fut me, me në familje. Po baba, unë ju kam shi motrën për shokë, për miqe, për rob rrugëve, o baba. Jo për familjen, se për familjen hudhem zjarr, a kupto tani direkt, hape zjarrin edhe hudhem, ja shi motrën. S'e llogaris fare veten. Ti më trego mu kapo. Kush është kapo im? Unë ja shi motrën, mu, ku ka pjell motrën me mu bo mu kapo. O baba, po ça thua? Borxhe, borxhe kena, ju ma, më kanë, ju kam. Po as nuk jam kapo aty, as janë kapot e mi. Kupto, unë nuk e di për cilin e ke kapo ti. Po kush do që ty të ka thonë që jam kapo i këtit, Thuj të shifsha motrën mu në gojë, edhe hika e kajë, thuj, a e kapo, thuj, ikë të në ty, se për ty e ka pas, thuj. Kaq, maroj filmi. Unë as nuk shaj, as nuk të ofendoj ty, as as njeri, këtu, s'kam shat as njeri. Po në qoftë se menon se të kam frikë, ose naj gjo, kur të kare dalun. Ku, ty, kur të kare, ti e di ku rri unë, me që e di ku rri. Hajde. Më testo. Merri dhe gangstera me vete, edhe shife. Tek pull do dalë, për kokë ti çuni, tek pull, jo vetëm ty, po kujt do, vetëm tek pull. Kam më shumë besim ke vetja, se sa ku kam në një nga mrapa. Se kam hall se më tremet ai, a kupto? Tremet ai edhe hop të rrishesh. Kushto, kurse unë nuk tremem. Kur dal, nuk tremem. I kena tregu me prova ne, o baba. Edhe për atë historinë që fole ti, drejt për drejt, o baba. Nuk ka bo as i hap mrapa, kupton? Mos më detyro të flas mos, se s'du të flas për këto histori. Nuk du të flas, ato janë histori tjera, vlla. Ti që fole, merru me këtë histori. Unë nuk flas me këtë histori. Nuk flas për ato histori, ato histori janë me vepra, tregojnë jeta. Kupto, ne shyqyr zotit marrim frymë akoma. Kupto? Me që dole ti tu na bo presion. Kaq kishe ti fole ollin. Ti s'ke mo qa me fol për mu, se s'm'njeh. Edhe ato që i fole, i fole ollin. E pas ke pas në shpirt inatin, o vlla. Unë të respektova, më baba, as nuk të shajt, as nuk të ofendova, as i gjo. Do me thonë ti ke unë ke net, ke i muj që rri ke live-in, vjen dritare, tu qesh, tu bo gallata. Për një fjalë time ti çohesh e bo këtë muhabet, më bo mu presion, po ku ka pjellë motrë me më bo presion mu, o baba. Ku ka lind, s'ka lind ai motrë shqirë me më bo mu presion. As, as me ma, ma, as me ma, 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 ma lyt qërpikun, deri më sot. Deri më sot nuk ka lind motrë shqirë me ma lyt qërpikun, o baba. Kam kalu dhe unë luftrat e mia në jetë, vlla, po s'i kam bë një jut, as si kapo, as si gangster. Ku ka qenë momenti, ku ka qenë halli, kam vepru. Tani Gumarak ty të zuni taksirati se ishe dje me atë dhe po të bote këtë muhabet. Po as nuk e kam me të ofendu, as i lloj gjë. As atë s'po ofendoj, po i them, nëse mendon, bëj. Edhe testo. Do tek e tek, tek e tek. Do me gangstera, merri gangster dhe unë prapë tek pull do të vi. Tek pullër, për kokë ti çuni, qofsha mo kurva në qofse marrë një me vete, ose në qofse ndjej shok me vete. Tek pullër, do tek e tek ku doj kaj, në mal, në fush, ku dush. Do me gangstera, merri dhe gangstera me vete dhe shive po s'ti birova të gjithë. Kaq, s'kam unë as nuk të shaj nga robt, as ka motra, as ka fisi, se s'kam punën unë as jam ordiner TikTokun të shaj njerëzit nga robt. Po shaj vetëm atë që menon ti se është kapo im. Po ati të thuj të shi motrën, ik vepro tani. Thuj ati që të ka thënë që është kapo im, se unë s'kam kapo. Kapo kam vetëm babën tim edhe xhajën tim, që janë më të mëdhenj se unë. Çunat e xhajës, e vëllezit i kam më të vegjël. Kupton? Ata dy i kam kapo, po për ata ça t'i doj kaj aty në botë. Jemi edhe unë tani në pozita të vështira se nuk flas dot se Po s'ke ça flet o vlla. Thjesht mori përgjigjet që ai kishte fol. Me që po bote gak gak, kujt gak? Më mu më thuti gak? Mua? Se të gjithë tu e dinë që unë e kam shok babain, kupton? Tani jam në pozitë të vështirë, nuk flas dot as për ty as për atë. Po s'ke ça fol o vlla, ke ty foli ai për mua dhe unë të respektoj, më respekto. Nëse nëse e mira është që të zgjidhni gjërat. Po s'kam ça zgjidh o vlla, nuk kam ça zgjidh o vlla, i ka fol ose unë s'i kisha fol as i llaf o vlla, as i llaf. Fola, se ti, fola, varet se tu, tu fol ka pa memet atje, ka fol ka, ka fol Laçani, tha Laçani azilantat, po Laçani ka 6, ka i vit, 2 vjet që thot azilantat, jo për ty. Unë s'e di që ti je azilant. Unë e di që ti se ti je azilant, është e vërtet kjo gjë. S'kam se me të thonë azilant unë. Kupto? Po edhe ti e di që unë s'kam kapo, se unë ju shi motrën kush menon se më bëhet mu kapo. Kupto? Edhe ti e di këtë, shumë mirë. Po po ta them ty edhe atij që menon se është kapo. Unë s'kam kapo, s'kam pas asnjë kapo. Kurrë n'jetë. Kisha pas kapo, unë do isha në burg, baba do kisha gjujt për kapo. Ose do isha tu majt thesat. Unë jam këtu edhe me familjen time, me çunin tim, për ditë rrugëve, për ditë e vërdall, tek punë. Isha në qef, unë vlla kisha ikë edhe unë isha në qef. Si gjysma e njerëzve. Ruhen vetëm ata që i hynë hak njerëzve, jo ata që s'i hynë hak. Ka thonë mirë Gango, TikToku është me pasoja. Unë jam, jam ulu larg, kam fut ty, ti ke qenë tip negativi kur, kur e fut me mu. Prap të kam dhonë respektin, as më ka interesu farë. A kupto. Edhe shumë tjerëve këtu që kanë qenë kështu tipash, prap i kam fut. Po, as nuk të shajt, as nuk të ofendova, a kupto, as i lëgjove, shok, dalësh ti tani të bësh mu presion me lukë çaj. I kere se të vrava. Me lukë çaj më presion ti mua. Shia motrën në pjellë, shok. Shia motrën. O baba, i kam kalu unë edhe unë ca luftra, jam 36 vjeçë. Ti je rrit në Torino, unë jam rrit mes Tironës. Tirona ka nga Saranda edhe deri në Tropoj njerëz. Kupton? Që nuk ka vetëm një origjinë. Edhe merren vesh katër veta që ju shin motrën krejtve e kanë frikë. Tirana ka 400 gangstera, o baba, që ju shin robt krejtve. Edhe secili respekton njëri tjetrin e i punë të vet. Edhe unë kështu jam rrit. Nuk jam mësu unë t'i bim qafë njeriu, as t'i bëj si kapo, as si gangster, as si lloj gjë. Ti, në qoftë se menon se unë kam kapo, thuj atij të kapos, ka thonë Olsi Nazari, të shifsha motrën në gojë. Bujrëm, thuj. Kaq. Tani, në qoftë se menon se kam frikë kur del kari, hajde më takon. Merri dhe kapot me vete. Tek pull dalën. Për kokë çunit vetëm tek pull. Qofsha mo kurva në qoftë se vjen edhe po erdhën shokët e mi, se unë s'i marr shokët e mi në vinë vetë. Po prap i them, ik shoku. Ik shoku se unë kur dal nuk dal me u kthy mrapsh. Kupton? Kur dal nuk kthehem më mrapsh. Unë vetëm të vi drejt. Nuk nuk di me u kthy mrapsh. Shkrujta në privat si shok, si mik, se kishim hongër, kishim pi një gotë bashkë, kaq. Po mos ma merr për dobësi. Tani ky muhabet si do sqaroj vëlla se. Po ndihem edhe unë çik Po siklet. ça sqaroj o vlla, sqarove ai, sqarova dhe unë, kaq. Tani në qoftë se të ka ngel naj gjo pishman, kur dush takoj. Kur dush. Unë ndjek, unë me ndjek njeri nuk ndjek. Mu më vjen vetë momenti. Kështu jam rritur. Ndjek kur, kur e kam do pe gjashtën, po, vlla, më ke prek ti mu, më ke bo, më ke vra vllajin, më ke bo aty po, aty të ndjek. Po kështu, kështu vjen momenti vetë. Nuk e lej unë keonin për varikaj sa rrugësh. Kupton? Vjen momenti vetëm. Borxhe, borxhe kanë të gjithë, por ju kam, kam, po s'i kam qef njeriu, s'i kam bo dallavere, s'ja kam fut, e din shumë mirë njerëzit që kanë marrëdhënie me mua, e din se çfarë tipi jam unë. Unë si me lek, si pa lek, s'ja fus kujt, vëlla. As nuk ja bëj golin kujt. Ku është babai? O Lushnjari. O Lushnjari, s'du me fol për atë muhabet që the ti, po ju është shi motra, vllai, unë jam funi kavallit për atë muhabet që shkrujte ti. Jam i funit, nuk kam maru punë. Se s'du të flas, vëlla, se s'kam fol ndonjëherë për familjen time, as për jetën e familjes time. S'du të flas për atë gjë, s'kam qejf. Po, kanë maru punë ata, vëlla, unë jam i vogël, po unë kam qenë një vjeç. Kupton, një vjeç, vëlla, s'më kanë lënë mua asnjë lloj gjoje peng. Kështu që ike vëlla, mos na fut në ato lloj botash. Leje atë botë, se ka maru ajo botë. S'kam folur kurrë këtu. Për atë si lloj gjoje, s'jam unë. Kanë dal, kanë dal ca zhapik, na kanë shajt, pa ju, pa më njoft hiç, o vëlla, nuk më njofin hiç, o shok. S'më njofin hiç ka shajt, e ça të bëjnë, ta shaj nga robt tu? Po jo, s'jam unë tip kështu, nuk di me shajt nga robt njeri, o shok. Kanë dalë edhe zhapika tjerë, e kanë ingranu, ça do dalë t'i shajën, ça do fitojnë, të bojnë një me një, o e shajti kjo atë. Ja kupton. Unë nuk shaj vëlla se s'jam rrit me të shajt, unë jam rrit me mënyra tjera të jetës. Çoja i taksi ati të, çoja i taksi. Po, ku kumarak, na e bo Allah dhe kumarak. Për kokë çunin, na e bo Allah, kam respekt të ty, më ke respektu, çdo Po, live kena Kumaraku, për kështu gallata. tha, kështu më tha ai dje mua, ma bëj Allah tha në live se ndodhi Po, që po, të them edhe vlla jot, ma bo Allah dhe vlla. Të Se, paktën jeni të unë dy, jam jeni gati, të pra, dy Kumarak, koshientë, nuk- jeni jeni që po, të dy Kumarak. koshientë se e filluat bisedën në live-in tim. Po pra, po, Kupton? pra nga pra, Tani unë- e fillovi, poshtë, as dhe atë unë ma nuk çova, hedh unë s'ta poshtë, çova as aty. ty s'te hedh Unë s'ta poshtë, çova kupton? aty, për kokë çunit Ta s'ta çova unë live-in. Ta Po, ma çova unë çova ti live-in. live-in. Ta çova Edhe- unë live-in. Edhe mu më erdhën llafet me ja thon këtu. O, o, abu, që ka në ma, pasi që orë, ma bete kalam ma po këta dunë të bëhen gangstera në TikTok, unë s'jam gangster në TikTok, kam familjen, kam hallet e mia, mundohem të luftoj për jetën në mënyrën time, kupton? Këta duan me na vënë provë. Ju them, bujrë, s'ka gjo, fëmijën tim, familjen time, ka kush ma ma, kam akoma babën gjallë, njerëzit e mi, si nga krahu grus, si nga krahu im, i kam Okej. që s'na lenë në rrugë, ka kupton, Mëngjes. s'kam për të ma lënë, e kam sigurt. Edhe me hik në burg, edhe me hik në vorr. Kare nuk ma, si jam pishman. Se e di se si e kam ndërtu jetën, kupton? Sa kohë ke qenë një baba në ti? Ha? Sa Sa kohë kohë? ke? Një muaj e gjysë, dy muaj. I Një dhash takuar nga afër, një takuar nga afër. I dhash respekt, por më, shk më ka shkruaj tu, i dhash respekt, tha do vi në Barcelonë, shkova e takova edhe pse isha në ca ditë shumë të vështira, çonin e kisha shumë smun, prap gjeta mundësi, shkova e takova. Po mos është ndonjë keq kuptim këtu në mes, mos është keq kuptuar ai që ke Keq kuptim, vllai, unë e baba, unë ti Në qoftë se kam një keq kuptim me ty, se ndodh vlla, se jena në TikTok, flas unë një llaf, mund të flasësh ti një llaf, a kupton? Unë nuk do dal të shaj me nënkuptime nga krahu tjetër, a kupton? Them o kumarago. Mire në qafë këtu o vllai. E unë them ty, do më thush ti mu holë, ma bo hallall shok, se jena shok. A kupton? Burrat, karderrat, kështu e kanë, o vlla. A e ke parasysh, unë kështu, unë kështu jetoj, o vlla, unë kështu e di. Mund t'i bim qafë unë njërit, po i them, o vlla, ma bo hallall e shok, s'ta kam bo as për kunj, as se kam ndonjë gjo me ty, as i gjo. Ai pas ka pas, pas ka qenë i fryrë, o vlla, si i rob që dele, bo, lo, këto gjona, do me thënë që e ka pas i gjo, o vlla, se s'ka mundësi. Shiko, dje, ai dje ka qenë shumë i dehur vlla, në live. Ore, i dehur, po ça, do të pi unë tani, të shaj hasmin tim, po, kam pi edhe unë, po s'shaj njeri, e shok. Shumë i dehur. Po kam pi edhe unë, po s'shaj njeri, o, o ti. Kumara, ku shaj unë njerëz, o vlla? Ç'lidhje kam unë të shaj njerëz? Tani në rregull, tani Ç'lidhje kam unë? Ti them tjetrit do të vi unë në Spanjë. Kush e ka ky që na vika në Spanjë, o vlla? Kush e ka ky më vlla, dhe si, si pas këna dalë? Ku? Ai në fund fare tha që unë Olsin e kam vlla, tha dhe i Po e vlla, po pra vlla, po s'jam vllesi të falje, tha që kam shokët s'janë kështu. As vllezit as shokët, Olsit ka shkruar në privat, e shok. Me sa di unë ai është ai është ndier i ofenduar. Do të ndier i ofenduar. Ça i ofenduar, unë të them ty si shok, mos i gjuj lekët këtu se gjynah shok se i merr TikToku. Ça, s'kam kartë, thotë, ne, unë jam mafioz, vëlla, po mafioz je, s'ka ndonjë gjë, i thuj shokut që ka kartë, na vllai, t'i çoj 200 euro hulli, për respekt, unë për të mirë ta thash, s'ta thash as me të ofendu, As me t'ul, as i gjë. Sho, unë isha, do me thonë, një njeri që ti kishe ma afër në atë live, edhe mu, në ta, unë e niva përgjësimet, a thonë i llaf. I si që i tham ballit, si që i tham tjetrit, si që i tham tjetrit, pastaj doli muhabeti s'kanë mundësi, gjujtën, gjuj e vlla, për mua, për mua Jo, jo, nuk po shan. Të ti mirë e të po. Jo. Nuk po shan njeri, po është diskutim, nuk po shan, unë s'kam dëgjuar sharje gjithë tani këtu, se nuk e shan dot në syrin. Po ç'ne unë të shaj, o vlla, po s'jam unë Shajta vetëm një që tha ai është kapo. Kush është kapo im? Thuaj që të shirë robt në pjellë. Me që je kapo im, hajde ty ma trego. Se unë s'di të kem kapo. Vetëm dy veta kam kapo në jetën time. Babën edhe xhajën tim. Tjerëve, kush menon se është kapo im, ja shi motrën gojë. Jo, jo, baba nuk e ka sharë, fare. Unë nuk shaj, s'jam kurrë në shaj TikTok. Në qoftë se do, bujrë më vlla, hajde në testo. Dalun, si të dush ti. Po në tire, që ka të babai, që ka i babai këtu. Jo, jo, s'ka mo, unë s'hy mo live me, me atë kurrë një, sa ta kem jetën. Jo, me atë, nuk pranon Olsi, nuk pranon Olsi babai. Nuk shaj, nuk hy unë vlla, secili n'punë të vet. Llafet, siç i ka thonë, unë i kam shkruajt në privat, vlla. Ja ku i ke mesazhet, as nuk e kam ofendu, i kam fol prap qet, prap si rob, prap, prap si shok. Ai e mori për dobësi. Ti e, që ma shkruajte, unë të shkruaj, se të kam shok, valla, të konsiderova shok, konfidencë. Të shkruaj që gjasme mos e bëjmë këtë muhabet, mos diskutojmë këtë muhabet. Ti ma merr mu për dobësi. Ti kujto se kam frikë unë, se rriti me kapo. Po kapo janë për ty, e shok, jo për mu. Për mu s'ka kapo, për ty ka, se ti e thu vet, kam kapo, jam kam kapo. Unë nuk kam kapo, unë kam kapo vetëm babën tim edhe xhajën tim. Njeri që më bo mu si kapo, ja shi motrën, respekt i jap, se ka bo dikush, ka veprat e veta, ja jap respektin maksimal. Po mu kapo, s'ka pse me më bo, shok. S'ka pse me më bo. Po kumarak, ik o kumarak, se të stresova dhe të hik të rritë zotin. Ça thot kumaraku i shkret tani? Ik për qafoj, ma bo.